Kontrata përveç edhe pa qartësive tjera, për e ka një nështru legislacionit të aplikushëm në Kosovë. Dhejtë tjera që në Kosovë. Po veç një vjerësim shumë. Tregun relevant. Këto pas taj mundi me krasu edhe me rolin e regulatorit. Regulator dhe kash konkurencën e mbronë, për duke mos leju qmime që e nën kostën e problemë. Që e ka shkel konsumatorin, ose i ka leju dar në forin që me në qime më shumë për konkurencën, shëndosh, atë dhe gjitha pretendimet e telekom. E tu edhe me i shpol të pa vlefshme, të konstatëm që ka leju konkurencën. Të të në dalim i plasitës është hapi por, mirë po edhe... PTK-ja së bashku me Trepqen edhe me Kekun, shënojnë edhe historinë e ekonomisë së vendit tonë, por në të njëjtën kohë edhe shansin për zhvillim në të ardhmen. Fatkeqësisht, bordet e ndërmarrjeve publike në Kosovë sot përgjithsisht janë të orientuara jo aq në përmirësimin e performancës së bizneseve që u prinë, sa në përdorimin e këtyre ndërmarrjeve për llogaritë të partive e të grupeve të interesit që u shërbejnë. Në Telekomin e Kosovës nuk janë lejuar investimet për të ngritur performancën dhe për të zhvilluar Telekomin në funksion të ekonomisë kosovare, dhe vazhdimisht ajo është kërcënuar me privatizime të cilat e kanë sulmuar vlerën e Telekomit të Kosovës në treg. Kompanitë e telekomunikacionit janë shumë fitim prurëse. Ku do në botë? Unë nuk di një shembu në botë që një kompani telekomunikuse të ketë falimentuar, për shama. Nuk ka. Shëse janë fitim prurëse. Tash, Telekomi Kosovës është siel në gjendje, si që tha e Dalbini, se nuk mund të mburë a shpenzimet e veta rjedhse. Në këtë gjendje është sot Telekomi Kosovës. Është në këtë gjendje veç për një arsye, sepse të hyrat e telekomit plashkitën, vidhen. Dallimet vidhet, plashkitët, nuk e di, po që aty janë afer, njën e tjetër. Që është tha dikush, vjedhja bëhet tinës, e plashkitja bëhet hapë. E këtu kemi plashkitje sepse bëhet parasyve to. Deri sa po flasim qëtash, plashkitemi. Edhe kemi institucione, kemi qeveri, kemi regulator, kemi tonat zezat të mirat i kemi, po nuk vepron kush. Për mes një mekanizmit të tijut si Z-Mobile, sot telekomit i plashkitën 30% të të hyrave të sarë. Spakur 30%, sot. Kjo është gjendja momentale. Po kjo nuk është vetëm krimi kryesorë, pasoja kryesore e këti krimi, humbja e fondeve. Me këto fonde, grupe të pas zgjedhura në këtë vend, ushtrojnë pushtet, pushtetin real në këtë vend. Në Telekomin e Kosovës janë bërë shumë keqpërdorime. Po, së mund t'i përmendim atë, se rajtë doar dhej nesën këtë vakt, me folë veç për ato keqpërdorime. Natyrisht se ka, po nuk ka problem që nuk ka zgjidhje, po duhet qasje profesionale dhe të ndërgjeshme. Prandaj, unë po e shprehe mendimin tim, kjo vlenë dhe për Telekomin i Kosovës, prandaj dhe po e shprehe mendimin tim se qka duhet të ndërmjeret. Në një, Prekuroria e Shtetit të suspendoj me njëherë kontratën jo ligjore dhe shumë të dëmshme mes Telekomit Kosovës, Shoqënia Aksionare dhe Dardafone Z-Mobile i tanishëm. Të formohet grupi për menaxhimin e krizës, i përbër nga profesionist të telekomunikacionit dhe ekonomist me detyrë që të nxjerrin Telekomin e Kosovës nga kriza në një afat dyvjeçar. Kjo ndërmarja Dardafon Tikne, që operon me brendin Z-Mobile, kjo fare nuk ka konkuruar në
në tenderin për operator. Ka qenë një kompani krejt tjetër, Dardahom.net, është e regjistruar si shëshërime përgjësi të kufizuara me numër të biznesit 7054-0878 në adresë Miradije për me në Pushë Kosovë, e cila është licensuar nga autoriteti regulator në fillim të janarit të vitit 2010.